Fal du chin lege xhaq. Erdi momenti, miq, që të bëjmë pak mirë. Duhet të ndihmoj dikën në nevojë. Kam dëshirë që sot të ndihmoj këtë xhaqin këtu. Si je? Mirë. Çfarë do ti që të bëj unë ty sot? Do një lek për bukë, kisha qef. Thuaj rroba, jo bukë. Po çi dua rroba? Po ti hap unë bukë pastaj. Dua rroba se bukë kam ngrënë para 5 ditësh, jam i ngopur i kënaqur. Do ta plotësoj unë dëshirën, do të shpije në dyqanin më të mirë të Tiranës. Do më shosh? Hajde se do të stiloj unë. Ço. Ja ku jemi, zgjidh çfarë duash i ke nga unë. Me të vërtet? Ore, me të vërtet, qiko, xhupi cilësisë parë, bluza, pantalona, portofola që futësh lekët. Sa zemër gjerë që ja, mirë. Meri mor të gjitha ti marrësh. Meri, zgjidh, çfarë duash, zgjidh. I ka nga unë gjitha, të gjitha! Bravo të qofla, quna si ty duesa. Hajt, zoni. Bëj mirë të gjesh mirë. Bëj mirë të gjesh mirë. Faleminderit, Olaj, faleminderit. Jo, faleminderit ty. Faleminderit ty që u bre pjesë e videos time. Tani mi jep këto mua se dhe më shkonin dhe ishin dhe të bukur. Po i bleve për mua. Për ty? Po. Për ty i bëra për video në mërë, për TikTok. TikTok? Jam VIP në mërë. Edhe me qëra fjalla, bëj një like atje te e ti videoja te TikTok-u. Ne e bëj lek të pak, tërë me që në mërë. Se më qam ditë ju mërë, ha? Legen? Unë jam zemër gjerë mërë, unë jam zemër mirë, na? Pesi lek, ha? Roshla, do shtu muajnë me këto unë. Qenë ke dhe ironik ti, ha? Vërë, mos mirë një osë. Kemi edhe një nevojtar tjetër, një njeri të mirë që ndoshta s'ka bërë faj. Sot po ndihem shumë zemërgjerë dhe them t'andimoj me sa t'kemi mundësi. Ikë se s***a! Ikë!